Të nderuar shikues, përshëndetje, jeni me edicionin e lajmeve të orës 12:00 këtu në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Në gjykatën speciale të Kosovës në Hagë, po mbahet seanca përgatitore në rastin e krerëve të ushtrisë çlirimtare të Kosovës, Hashim Thaçi, Kadri Veseli, Recep Selimi dhe Jakup Kresniqi. Prokuroria ka bërë të ditur se deri më tani ka siguruar më shumë se 300 dëshmitar dhe se i duan rreth 600 orë për paraqitjen e të gjitha provave, ndërka që mbrojtja ka kërkuar që procesi të mos zgjas pa fund. Për dëshmitarët në lidhje me krimet, kemi 188 dëshmitarë gjykati, po për strukturën e UÇK-s, prokuroria 110 dhe mund të vazhdoj si pas kategorive që janë në rendin e ditës. Për veprimet dhe sjelljen e të akuzuarve 63 dhe për elementet kontekstuale dhe procedura penale 37. Dhe në qoftë se i mbledhim këto shifra, atëherë dalin më shumë se 312, siç e dini, disa dëshmi mund të jenë përpulse, përsërise. Sekretari Amerikan i shtetit Anthony Blinken tha se SBA beson në marrëveshjen Kosovë-Serbi në bazë të planit të njohur franko-gjerman. Në letrën drejtuar presidentit të Serbisë për ditën kombëtare të këtij shteti, ai shkruan se liderët kosovar dhe ata serb do të bëjnë kompromise të vështira për të arritur marrëveshjen, por se sipas tij, shpërblimet për të gjithë rajonin do të jenë të mëdha. Blinken po ashtu i bëri thirrje Serbisë që ta mbështesë Ukrainën. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka falendëruar deputetin laburist Alex Sobel, i cili në Parlamentin e Mbretërisë së Bashkuar ka shprehur përkrahjen për Kosovën. Kreu i qeverisë në një postim në rrjetin social Twitter ka shkruar se Mbretëria e Bashkuar ka qenë gjithmonë mbështetës dhe aliat i vendosur i Kosovës. Deputeti Alex Sobel, dje në Parlamentin e Mbretërisë së Bashkuar, ka shprehur përkrahjen për Kosovën. Ai ka kujtuar se Mbretëria e Bashkuar ka luajtur rol të madh në ndalimin e gjenocidit 20 vjet më parë. Krahas zhvillimeve të përgjithshme të shtetit, 15 vjetori i pavarësisë gjen forcën e sigurisë së Kosovës më mirë se ç'është besuar. Kështu vlerëson zëvendës ministri i mbrojtjes Shemsi Sylla, i cili në një intervist për Radio Kosovën, ndër të tjera tha se ky përvjetor është një rrumbullakim i një dekade e gjysmë të pavarësisë. Sipas tij, krahas zhvillimeve të përgjithshme të shtetit ton, edhe forca e sigurisë ka ecur më mirë se sa kanë besuar. Sylla tha se FSK është duke i kryer disa operacione jashtë vendit, por ky në Turqi është operacion që e ka arritur kulmin. Ai shtoi se ushtarakët tan kanë intervenuar edhe në betejat të shumta të stuhive e vërshimeve në Shqipëri, por edhe në tërmetin atje, por ky në Turqi i kalon ato caqe sepse ishte një prej tërmetëve më vdekjeprurëse. Ndërkohë më shumë se 41.000 persona dihet se kanë vdekur deri më tani si pasoj e tërmetit që goditi pjesën juglindore të Turqisë, ndërka që pasoja shkatrimtare pati edhe në pjesën veriore të Sirisë. Ekipet të shpëtimit vazhdojnë të kërkojnë për të mbijetuar eventual. Ekipet e shpëtimit në Turqi po vazhdojnë kërkimet për të mbijetuar eventual nën rënojat e objekteve të shkatruara si pasoj e tërmetit që goditi të hënën e kaluar pjesën juglindore të Turqisë. Në Antakja, ekipet ukrainase të shpëtimit të martën kanë zier të gjallë një grua nga rënojat e shtëpisë soj 9 dit pas tërmetit shkatrimtar. Dërsa në provincën Karaman Marash, dy vëlezër, njëri 17 e tjetri 21 vjeq, janë nxjerr të gjallë nga rënojat pas më shumë se 8 dit nga tërmeti. Derisa shpresat për gjetjen e të mbijetuarve tjerë po zbehen gjithnjë e më shumë, tani kanë nisur të shfaqen problemet me numrin e madh të trupave të të vdekurve. Derisa të mbijetuarit, tani të pastreh, po jetojnë në kushte të vështira. E në Siri, në pjesën veriore të vendit, që gjithashtu pati pasoja të rënda nga tërmeti, autokolona e parë e Organizatës së Kombeve të Bashkuara prej 11 kamioneve ka kaluar nga Turqia për në Siri për mes pikës së re kufitare të rihapur Rishtazi. Kujtojmë se presidenti sirian Bashar al-Assad mori vendim për rihapjen e dy pikave kufitare me qëllim të mbritjes së ndihmës humanitare për zonat e prekura.
Numri i të vdekurve në të dy vendet, në Turqi e Siri, thuhet se ka te kaluar shifrën 21.000. Universiteti Hasan Prishtina shënon 53 vjetorin e themelimit. Me këtë rast, UP organizon ceremoni solemne. Kjo ceremoni mbahet në amfiteatrin e bibliotekës kombëtare. Universiteti i Prishtinës ka luajtur rol të rëndësishëm në ngritjen e dijes kombëtare për çlirim, organizim studentor dhe për krijimin e elitave intelektuale që kanë ndihmuar në procesin e çlirimit dhe të pavarësisë. Kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës, Memli Krastiçi, me këtë rast ka shkruar se UP, që nga themelimi u kthye në kështjellë të dijes dhe rezistencës, andaj shpreh mirënjohjen e madhe për të gjitha gjeneratat e profesorëve, asistenteve, studentëve dhe stafit tjetër përbërës të UP-s për kontributin e çmueshëm drejt përmbushjes së këtij ideali. Parlamenti i studentëve i Universitetit të Prishtinës mban marsh kundër themelimit të Asociacionit të Komunave Serbe. Në njoftimin e tyre thuhet se me datën 15 shkurt të këtij viti shënojnë 53 vjetorin e themelimit të Universitetit Hasan Prishtina, i cili gjatë historikut gjysmë shekullor, përveç se tempulli i dijes ka shërbyer edhe si vend i rezistencës. Në njoftimin e parlamentit të studentëve thuhet se ndonëse në rrethana krejtësisht të ndryshme, përsëri është i domosdoshëm mobilizimi e organizimi studentor për të kundërshtuar një të keqe që po provohet të instalohet brenda shtetit tonë. Marshi fillon orën 16:00 tek biblioteka kombëtare. Këshilli gjyqësor i Kosovës ka dorëzuar tek avokati i popullit kërkesën që ta çojë në kushtetuese ligjin për pagat në sektorin publik. Në njoftimin e KGK-s thuhet se ky ligj bie në kundërshtim me kushtetutën, me ligjin për gjykatat, rekomandimet e Këshillit e Evropës për pavarësinë e gjyqësorit, opinionin e Këshillit konsultativ të gjyqtarëve evropian dhe me aktgjykimin e gjykatës kushtetuese. Ndërkaq ligji i pagave është miratuar në fund të vitit të kaluar. Vlera e koeficientit për 105 euro ka ulur pagën për gjyqtarët dhe zyrtarët në drejtësi. Janë 18 sindikata e institucione që janë ankuar tek avokati i popullit për këtë ligj. Tri objektet fluturuese që u rrëzuan nga ushtria amerikane gjatë vikendit në Alaska, Kanada dhe Michigan, thuhet se nuk kanë lidhje me spionimin nga Kina. Ato mund të kenë lidhje me subjekte komerciale ose kërkimore, por deri më tani asnjë organizat, kompani apo qeveri nuk e ka marrë përsipër pronësinë e tyre. Shtëpia e Bardh ka thënë se nuk ka indikacione se tri objektet fluturuese që u rrëzuan gjatë vikendit nga ushtria e SBA-s kanë lidhje me spionimin e dyshuar nga Kina. Do të jetë e vështirë të përcaktojmë qëllimin apo origjinën e tri objekteve të shkatëruara mbi Alaska, Kanada dhe Michigan, deri atëherë kur t'i gjejmë dhe analizojmë mbetjet, ka thënë zëdhënësi shtëpisë së bardhë John Kirby. Objektet e rrëzuara mund të jenë të lidhura me subjekte komerciale ose kërkimore, prandaj si të tilla janë të parrezikshme, tha tutje Kirby. Deri tani, asnjë kompani, organizat apo qeveri nuk ka marrë pronësinë për objektet e rrëzuara. Zyrtarët amerikan, por edhe ata kanadez, ende nuk i kanë zbuluar se ku ndodhen dhe nuk kanë mbledhur ndonjë mbetje nga objektet e rrëzuara. Kina më herët i ka akuzuar Shtetet e Bashkuara për reagim të tepruar. Ajo e ka mohuar se një nga balonat e saj e shkatruar nga aeroplanat luftarak mbi Karolinën e Jugut më herët gjatë këtij muaji, është përdorur për spionazh, duke shtuar se ajo u përdor për monitorimin e motit dhe se ka devijuar nga kursi. Sensorët nga balona e dyshuar kineze e spionimit që u rrëzua më 4 shkurt janë marrë nga shtrati i Oqeanit Atlantik të Hënën dhe do të analizohen nga Byroja Federale e Hetimeve apo siç njihet FBI. Në Danimark është hapur si muzej bunkeri që shërbeu në periudhën e luftës së ftohtë. A i pritë të ngjallë kurreshtje edhe të turisteve matan kufirit danez. Bunkeri i epokës e luftës së ftohtë, i cili u kthye në muze, po tërheq vëmendjen e shumë vizitorëve. I ndërtuar në vitet 1960 në fshëci të plot. Tani në Danimark, ai njihet si atraksioni i radhës i luftës së ftohtë.
Donë se Bunkeri nuk i takon një ndërtimit të objektit ushtarak, a ishte ndërtuar me qëllim të strehimit të zyrtarve shtetëror, si dhe për klasën e lartë politike në rastin një lufte bërthamore. Tani për tani është audienca daneze që po tërheqim më shumë në Bunker. Natyrisht, ne do të donim të kishim edhe vizitor gjerman, suedez e turiste shumët. Bunkeri qëndron i paprekur, i mobiluar plotësisht me të gjithë brendësin originale dhe mund të vizitohet në nudhëheqjen e një ciceroni. Ishte tepër emocionuese, vërtet emocionuese, është një lloj gjëje për të cilën keni lexuar në libra dhe keni parë në TV, kështu që ishte tepër e këndshme të lejohesha ta përjetoja atë. Thellësit e objektit fshihin sekretet e panumërta të luftës së ftohtë. Ai ka një mens, konvikt dhe një mini Christian Borg, i njohur si parlamenti danez. Bunkeri Regan West është ndërtuar në një kodër dhe shtrihet në pikën më të thellë për afërsisht 60 metra në tokë. Objekti përbëhet nga 4 rrath betoni që shtrihen 2 nga 2 mbi njëra tjetrën me gjithçka që nevojitet për të mbajtur një jetë të përditshme aktive, si kuzhinë, depo, klinikë mjekësore e të tjera. Të nderuar shikues, ishte kjo atë që kishim përgatitur edhe për këtë edicion të lajmeve. Bashkë takohemi në edicion orës 13. Mirupafshim.